Luje viktimizimin. Po, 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 Sa herë e ke po, sa herë që e bën shit, sa herë që e bën shit, vjen the gota, edhe viktimizohesh ta për shpi. Sa herë që e bën shit, punën, sa herë që punën e bën shit. Kokë e kom, hec. Unë e kokë e kom, shit, ti je shumë burrë i mirë. Yes. Si kam fut lecka tu në fytyrë. Ti je shumë burrë i mirë. Atë çorape në fytyrë. Unë e fus leckë. Hajde, Unë e fus leckë. Po nuk e rraj që e du. Nuk e rraj që e du. Je gjigant. Ti je ai. Je gjigant. Ti je ai. Po normal që jam gjigant. Normal. Normal që jam gjigant. Jepi, ec. Ec, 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 ec. Me rajër, me rajër. Në të qoftë ty çu. Në të qoftë ty çu. Me rajër, freskoj truri. Në të qoftë ty çu. Se ke ik. Çu pra. 24 vjeç. Hajde. Çu pra të qoftë. Hajde. Mos ke ik ti bob si je zhardhet. Ti je zhardhet, pra mos ke ik ti. 24 vjeç. Unë jam 24, ti je zhardhet, ti ke ik. Ti ke ik. Shkoja jetoja jetën. Rregull, ti ke ik. Kuptove? Ti ke ik zemër. Jetën. Ti ke ik shpirt. Jeto jetën. Unë 24, ti zhardhet. Çka do tash? Atëre. Çka do tash? Jam zero unë. Jo, ti më tha mu jam zero. A jam zero? Jo, ti mu më tha s'merrem me nivelin tënd. Unë jam zero. Nuk merrem fare. Ha? Ec, vazhdo. Qarkullo. Ha? Meraj. He, kush je ti, o? Maje gojën kur të fol. Hajde. O rranc.